Yaşar men. Spodi a me kojta mukzu. Ai na tuk shuj. Krena buks, krena buksash nije. Spodi vla me prej. Kdova, po që me rafë qizë. Ve së vim kom, se fitore sigur. Ne me vishli si tuta, ne me fitore në kizë. Kala kata me. Që ke që boksu që tash? Që ke aflirë? Po, boksi tash. Fitoj ki. Fitoj. Që shke komenti par? Komenti par ke dha Allah i kofta këtë boksan me këri kanal. Knaqë, va që të e prit Haji Krasniqen. U bot 12. Gati. Le box për edhe komedi. Amen, hajde për hajrë, fitove. Ti dishi kundërshtar i patikat. Njoni dishi patikat, qetri jo krahi për më dhem. Ti shka për më dhem krahi për se ku marë prej Venezuelës, rundin e parë, a për më dhem krahi. Për që ashtu për të unë në shko. Pe pres hoxha sa vajnë me dhire këta buksin alamjanis. U bo një sati, pjurës gjashim që to. Pe pres. Shka fora me dalë edhe Krasniqi. Ajë tan Krasniqin tërt para në rund tok. U dhe nusja, ajë të në vi. Të gjash orë të prit palidhje. Kime Eminemin të hiqë. Kime Najib Muhammed. Me cëllën kam për heki? 23 ringut për të përfëshmur për e parë në karierë për para publikut shqiptarë dhe shqiptarë. Marë ma me jetin. Ata me saksofon. Tik, tak, tik, tak. Ta shkutër të ma. Fatin Fokri. Ki po e me Elvanën. Fatin Fokri në Prishtinë. Përri e madhe. Disfat e pjedur e fatë gjalli jonë është të përluftuar natërisht në tokën Zardane. Unë por... Hajde, qepoja një, qepoja. Krasniqi po lip me një me krypunën. Buksu që shtu shtire e pa. Ah. Majtën, thotë. Qysh me ma, sudia, sudia ti pjedur e qëre. E, sudia ti pjedur e qëre. Hajt. Vjetë. Qysh me buksu ka, qëre me qëfa, e qëfa. Çfarë djallë në homë, qyre? Qyre, qyre? Jo, më në amatiri që kështë dhe kështë kështë. Ha, dhe një lakë i panë, që esë më qupi gjumë, do në kam që e ra, shkoj për toke, ra. Qyre, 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 qyre. Shkoj. Shkoj, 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 shkoj. Aj. Po shka penolisht, do në penolisht. Bosis po silë të edhe. Shka penol mëre. Qyre mëre së di. Pihek punkte. Qyre mëre, shka të mos të di e penol po kësin durre. Me la me pushu. Zare, pas ka së di e në kojshi. A, e. Qyra mërë? Qyra, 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 qyra. Apo, shkoj. Luft e për vështirë. Ja, për luft e vështirë. Ja, njës një. Ty një zotë një shtarë që... Ty vesh një lakë i panë që një panë. Vërtet, po shfaq një formë shumë të mirë. Shumë përse? Hiq, hiq. Pa, ju më shumë një panë. Rondi të... Ty së dhja, ty së dhja, s'pare e vë së dhja, qyra. O, në në të kofshë, këshyre mërë, u të gjithë për ato pilotë, i këshyre më ka pokë, e s'kolegon së dhe, këshyre. Jetë që më për të boksuar shfaqë. Këshyre, së dhine në në, këshyre.
A normal shqiptare, së dhja normal që e në mënë. Ani, dhe regola për mënë. Veç në Kosovë njëri han non runda dajak edhe në fund fiton. Ja, ma kanë bo bajat, Bokser për thot vetit, ali për thot, unë e mu ma kanë marë lojen kështu, me hilën Gjermani e këtu. Adhe zyrtarisht fituesi dhe epilogu i duelit kryesor të 8 në mbrëmjën e sot me këtu në Fadil Boki në Prishtin. Mare, mare. A thua krenar që fitoj? Pa krenar mare pëshoran, jo pëshoran po. Ma pëshoran se pëshoran. Gjush jem i ka 87 vjetë i kishtë dalë fair box. Boxe, këshyri komentet. Edhe pëse po të fito me pik, fiton Robi. Me pik një boxe një la. Komedi. Në runda një boxe një la, fitoj dhe me pik dhe. Komedi. Pa, e pas kam bani me show. Sko ka kona, jo, su kona shqore shqitme, ja. Ja, qartë. Hajtë Robin, qko bo në shurën edhe vishi pelena edhe në gjumë. Kampion u bo. Pa. E ka sos francuzin, Ai, na të njëzirë. Mi ka bërë njëve. Shta qatë, brita. Për që të bëgë, sa? Fa katastrofe. Ka shkërdejnë. A pëjte, jo fajmë deri. Hajde tunë. Mami, ma kam që të për masë zbonë. E thiri këtë më holdin, i thiri vlogën, dhe gjemë të tiri zmi në ringa, dhe se ma kam që të për masë, ta pak po më dhemë.